thot, duje si dikur ti duje, a dashni ti ruje, pra dashnin për familjen. Për familjen, ja. Faleminderit shumë se kishte, kam pasur të diskutim dhe kisha shumë të rëndësishme ta kuptoj ai që pse. Po, e kam duhet ta kesh dëgjuar vetë Albinën që kur të dalin në fund këtë gjë vetë njerëzit ta kuptojnë. Po, po. Sa të durhin ty artistët tek arti jot? Pra, i lejon që të fusin duart te teksti, te muzika, sa bashkëpunoni me njëri tjetrin apo je e do siç do ti? Ka këngëtar që siç jemi edhe në jetën e përditshme që nuk kënaqen kollaj, domethënë përpishen të nëzi, atë që ka në kokë, o duhet afusin a dy oska, dhe më thënë, ka këngëtarë që janë shumë komod dhe i pëlqen dhe thonë kjo është ajo që desha, baret nga tipologjia e personit. E personit. Sa zek-zek është, dhe më të kanë dodhur që të kesh kompozuar super hites, për më marrë rastin e Sias, që është një super autore, kompozitore, që ka bërë këngë që ja kanë refuzuar artistë të mdhenjë, dhe më pas ajo i ka kthyer në super hitet, qoftë duke kënduar vetë. Të ka ndodhur që ndonjë artist nuk ta ka pëlqyer këngën dhe ajo më pas ka marrë një sukses dhe një hov tjetër nëpërmjet një artisti tjetër. Është një këngë Hana që e këndon Mentor Aziri. Kjo këngë në fakt është shkruar për Lidia Lufi, është një këngëtare shumë e mirë, por sot ndodhet në Amerikë. U krijua për një festival që vazhdon të ruajë traditën në Shkodër, Luleborg quhet ai festival. Dhe mbeti aty, unë i thoja, në fakt, sepse më vonë u pëlqye shumë, i thoja, Lidia, si bëj një videoklip, mos mbetet, se mbeti thjesht aty në atë lokacion. Dhe e dëgjoj nga një miku i mentori dhe ma ka kërkuar mentori të lutem, ma i mua, se shumë e bukur, dhe pas ta kënga mori jetë dhe u mori... Mori ti të ndimin vetë që të hyrë se pjesë e interpretimit nuk e ke pas në jërë. Kam dëshirë, por gjithmonë pa dalë në skenën, bëjt diçka për shumë, po të regoj një sekret që lidhet pikërisht me këtë festival, sepse unë kisha dhe një këngë tjetër të Rezarta Smajas, e cila quaj në Eden. Faktikisht, ajo këngë është bërë që vjetë dhe kam krijuar për mamin tim, në fakt, dhe por si tekst ishte shumë, si pas Rezartës, shumë i trisht. Sepse unë mendoja, mami të shë gjithmonë do më bësh një këngë, po të mendosh kur unë të mos jemë më, kuptan që unë. Dhe unë, teksti ka qënë jeto dhe pak o mamë për mua, jeto dhe pak. Ja të regojë Rezartës i përqohë shumë e mori dhe më tha unë nuk e këndoj, do të së shumë një rëndë si tekst. Dhe pas taj përshtata një tekst tjetër e për në Eden, është për një dashurit ndaluar. Por besoj se po të kishte qënë ashtu si që shkryuar ajo këngë, do kishte edhe shumë të e për impact. Dhe duke folur me mami si më iku, më thotë mami bëje njerë, hidhe me zërin tëndë, ta kesh një variantin tëndë me tekstin e parë, që mund tjetë një mundësi. Mund tjetë një mundësi ta mendosh. Interesante shumë. Tani, do të pjusë akë për artistet që ke bashkëpunuar, je profesioniste, kështu që me një fjallit shkurëtër, ose qoftë edhe me një fjallit më thuar si ka që më bashkëpunime, ose si gjukon të i përshumë Manjola në Albane, si do ta do ma përshkruaja? Jo më koti kanë vënë emrin Diva, sepse një shumë ka një eksperiencë të gjatë në skenë dhe çfarë do lloj materiali që të marrë shkëlqen me Manjolën në skenë. Një fjali. Diva, Jonida. Jonida, Jonida shumë unike në lojnë e saj. Besoj që me ktheju tokës i ka shëndritur i gjithë vokali. Mentori? Mentori, shumë artistë. Albina? Potente, këmëtare shumë e mirë, me shumë grind, rockere dhe tradicionale një kësi është. Semi, shumë e përfolu momentali, është një këmëtaret më inë, Semi Aupaj. Në kohën që unë kam bashkëpunuar, ka qënë jo shumë e njohur, por është shumë e veçantë, ka një vokal shumë bukur. Rosella Gjulbegu dhe Era Rusi. Amëlsina e shkëtërës. Shumë muzikale. Era, përsa dhe Era, me shumë grind, me shumë potencë. Kur ke shkuar për e të parë? Sa për e thash që ndoshta nuk ishe të ishte. E njësa mi një këngë për fëmi, para 7 vjetë është besoj. Para 2 vjetë është mora vetë fëmi në parë. A shkëputë është edhe unë shkrua e pas herë, për në si të vjenë, kur mërat e lapsë në dorë dhe vjetë. Ka halin e tekstit, ma si frumëzorës, të këtë djali, shikoj, jo, pikërish, ma do që një pyrës i bëjtë apri se pra të kamë. Eriona, këtë djali ka zemrë në të cfirë dhe i vjenë, e ke vërë rej që duhet kemi një njarje një të në tonë që bëjmë një tekst shumë të mirë. Më nga ngell mua. Në fakt, teksti është ai që shkon më shpejt të publiku, edhe në që se sot flasim që... Duhet kesh gjëndje shpirtrore që të shprehesh. Në që se sot flasim që ka ndodhur këto shprishushia, është ai pikërisht më shumë ka ndodhur me tekstin se sa me muzikën, se ka degraduar teksti.
fjala është ajo që shkon. Jo vetëm në Shqipëri, gjithë botën, ëh, tani jemi. Fjala është ajo që shkon direkt. Dhe që godet. Po. Secili nga ne, të paktën unë mundohem që në çdo këngë të mos përsëris veten gjëja e parë. Sigurisht që këngët, shumica e këngëve do jenë për dashurinë sepse ajo është na lidh gjithëve ne. Kështu që pastaj mundohem gjithmonë të gjej mesazhe të veçanta që ende nuk janë bër, nuk janë lançuar apo ato që na shqetësojnë. Teksti është shumë i vështirë për t'u punuar. Nëse unë shkruaj dhe muzikën dhe tekstin, muzika ose kam unë më të thjeshtë sepse që 6 vjeç merrem me këtë me muzikën, por teksti është vërtet shumë i vështirë. Unë ri ditë të tëra e kam melodinë në kokë dhe ri mendoj cila do ishte fjala e duhur, sepse duhet ta kem të qartë njëra atë që do shkruaj, mesazhin që do përcjell, pastaj është tek përzgjedhja e fjalëve. Që janë po ashtu shumë të rëndësishme, ama e shumë kritike. Për shembull, vitin e kaluar ne na përfaqësuan në Eurovision Roni Lajati. Nuk është se ka qenë një këngë që t'i ke dhënë vlerësimin maksimal. Vazhdon ta mendosh po njësoj dhe tani pas një viti që kënga për hir të së vërtetës, jashtëtetit ka marrë shumë pëlqyeshmëri dhe çmime. Ronela, ka marrë dhe çmime me këtë këngë? Po, me këtë këngë edhe është ftuar që të performojë në vende të ngrishme. Është edhe pak në Eurovision gjithashtu i dhanë një çmim sepse ishte kënga më e klikuar në këtë aspekt. Fillimisht kur doli nga festivali nuk është se jo se pata ndonjë kritik të ashpër, ëh, sigurisht doja që teksti ishte pak më i punuar më me kujdes. Por më pas pastaj me prezantimin që u bën në Eurovision me çan ndodhi në skenë, domethënë nuk më pëlqeu imazhi, performanca, por këtë do kisha që kisha vërejtjet e mia. Pastaj festivalet ikin, vin, krimtaria... Sigurisht do kemi dhe mendime që pa diskutim, pa diskutim. Se mos një profesionist e ka mendimin e vetë. Pa diskutim, festivalet çdo vit nxjerrin nga një fitues, kështu që kënga nëse është aty, do me thënë, nëse pëlqehet, vazhdon klikohet, dëgjohet, kështu që... E zjetë publiku. E zjetë publiku. Po, Riona, si mami, tani pak jashtë pune, se ka një djalë aq të bukur dhe unë nuk e dija Fjodor, nuk e di nëse ti e kishe si një, që është bashkëshorte e agrondomit, që besoj do të jetë nga miqtë tu. Tani që e kujtojmë, duhet ta kem takuar me Konin, thjesht nuk jam fokusuar. Ron, që Roni, po, Ron. Ngjan më shumë ti. Po, faleminderit, pavarësisht se nuk e besoj në bala tjetër. Shiva, model. Tani është rritur, është për shumë gjatë, është në shkollë të mesme, të Kari Fulci. Kemi një marrëdhënie shumë të bukur me njëri tjetrin. Ato gjërat intime mi tregon mua, kurse gjërat pak më për djem, për meshkujt, më të më konsumon me babin, sigurisht. Nuk është marrë, kam dashur ta fus në rrugën e muzikës, e provova kur ishte i vogël. E ula një ditë në piano, po aty shumë e hedhur, shumë e shkatë dhe unë nga që e mirë edhe në koncerte, ai shikon të atë pianiste që dilin në skenë dhe ullë, ditën e parë, dhe t'i bin të këshu. Ka kujtuar. Ndërkohë që unë, që t'vish deri aty, duen vite, vite, gjithë do ditë nga 4 orë, u më dova ta shqetësoja, ta më pa, nuk bëhet fjalë, nuk ishte fare durim. Dhe, ndoshta ndodh me djemët dhe me vajzat në atë moshë, mu dukë se kur nuk ishte shumë vesh muzikor në atë moshë që doja ta provoja unë. Por siç kam lexuar më vonë, djemtë kanë më pas zhvillimin e veshit, po, se sa vajzat. Po tani që është adoleshent, a sa e vështirë është të merresh me një adoleshent? Të them të drejtën dhe faleminderit Zotit, sepse nuk më duket sigur a pasur ndonjë kalim të vështirë nga faza në fazë. Ai nga ai djalë që ka qenë shumë i hedhur, tani më duket sigur është shtruar. Logjikon shumë më tepër. Blen kjo formula që kush është dinamit i vogël do shtrohet kur tretë. Jo, shtruar vërtet, është shtruar shumë më mirë me mësime. Jam shumë e kënaqur deri tani në këtë fazë nuk ka pasur kështu. Okej. Domethën ka ardhur adoleshenca ai ka ardhur për mirë. Ka ardhur smooth, domethën ka ardhur që po çfarë ka qef ndonjë profesion, më the studion te Harry Fulci? Te Harry Fulci dëshira jonë. Po tonë ndjek e ndjek, po nuk është se e do shumë sepse është do muzikën e huaj. Ja, që marrësi dozën. Si ka qenë? Mundohem të ta edukojmë të dy ne, mundohem ta kur bëjmë udhëtime, vëm këngë që ta brymosim me tjetër lloj muzike, sepse e din çfarë dëgjon këtu brez. Të këngët me tekstet. Është vështirë që tash. Është pashmangshme. Është shumë e vështirë, por ne bëjmë të pamundurën. Ka raste kur më thot mua më pëlqen shumë kjo këngë, ndonjë këngë e huaj e viteve 80, oh, themon, u sa mirë. Paska shje. Sa mirë që po rikthej se
të pak të nishte një periud nga klasa e 5. Si që më vojtje. Po, jo, se më këndon të tekstet e Noizit dhe isha këshu. Si që ka Noizit, Noizit është në mod. Nuk doja, po më jemi nga duje dhe doreza me kapuqa me fika zeza. Po, iku ajo faza, iku ajo që ishte, se duke të ishte një trend. Trend i shokve, shëqëria, nuk kemi në qëpim tani. Me qënë se merësht me brezin e ri, sigurisht ke kontakt të përhershëm me ato që mund të konsiderojnë hyrjet e reja. Si e shikon talentet e reja në muzikë? Ka Shqipëria apo prodhon? Duke sikur është ndërtuar një brez rockerësh, kantautorësh të rinj që po i shohim nëpër festivale, që kanë një përpjekje, një brezi që po duket që po. Tani për sa i takon se un jam pedagoge tek artet, për sa i takon prurjeve që vinë arte janë shumë të vogla se dikur. Është vërtet. Shumë të pakta. Dhe nga ana e talentit do thuash. Edhe nga ana e talentit sepse kanë përshtypjet shumë pak. Shumë pak janë. Vetëm çdo vit fillon e përgjysmohet shifra e prurjeve të studentëve. E vetmja degë që vazhdon të ketë lulëzim është dega e Kantos, me sa duket të përgatiten për të bërë këngëtar. Po. Kurse instrumenta që kërkojnë punë vërtet serioze, piano, violin, e gjithë instrumentet e tjera kanë shumë po ulet kemi një brez të vjetër instrumentistësh. Sepse brezi i ri. Kemi patur një shkollë shumë të mirë dhe sot kam përshtypjen se ata element që evidentojnë që të vegjël ikin nuk rrinë më këtu, dhe kështu që ne nuk kemi më prurje dhe ky është një problem i madh. Duket si një tranzicion shumë i gjatë, nuk e di kur do rikthehet edhe një herë ajo vëmendje ndaj arti lloj arsimimi të dikurshëm, sidomos në përsa i takon arteve. Dhe ndërsa përsa i takon muzikës e lehtë, sigurisht është një frym tani e një brezi 20 vjeçar, 18-20, që po më pëlqen shumë. Edhe mua, prandaj edhe të pyeta, ne kam vënë. Dhe kjo ndodhi edhe në festival, ndodhi në festival, ishte një ndër festivalet më të mira si vjet, dua ta cilësoj për nga cilësia artistike, për prurjet e të rinjve, të cilët ishin shumë mirë për krah të gjithë artistëve të mi. Tek shkruas, pra i bënë gjitha gjërat vetë, na kalojnë pa mendje, ku kemi ftuar në studio. Dhe ishte edhe kënga magjike ka filluar të evidentohet, po, sidomos elementet e rinj, po festivali si vjet ka bërë një punë shumë të mirë. Po, Irma Libohovën si riktheve se di që jemi në fund, po është rikthyer pas shumë vitesh në skenë dhe ishte bashkëpunim shumë i mirë juaj. Kam bashkëpunuar me Irmën me tekste më përpara dhe një ditë më merr në telefon, ishte krejt rastësi magjike sepse më thotë kam kaq kohë që shikoj nga dritarja një fëmijë të vogël, ajo ka qenë këngë për divorcin. Shikoj një fëmijë të vogël që herri me mamin, herë me babin, nuk bëhen asnjëherë bashk. A do më bësh një gjë thotë se e kam e ndjej shumë çdo të shtunë dhe të diel që e shikoj atë fëmijë, secili edhe kur vjen e merr babai ri me celularin, ai fëmijë duket si një fëmijë vetmuar, kupton? Më thonë, bëj diçka thotë që sepse dua ta shpreh këtë ndjesi. Dhe bëm e Jona, e tituluam, me quajtëm një vajzë, e cila nuk ka absolutisht asnjë faj, është mes dy dashurive, kështu e trajtuam, po. Dhe e cila një vajzë e vogël që mezi prej të dielën, që troket ajo dera, që vjen babi ta takoj. Dhe pasi mbaruam këngën Irma, po mendohi për të kontaktuar për videoklipin. Ndërkohë ishin këto thirrjet e aplikimeve për në këngë magjike, thash ku ka më mirë se sa ta prezantojmë atje, ka tjetër mirë, po. Merë tjetër dignitet edhe kënga se sa në një videoklip. Unë jam gjithmonë tifoze festivale për ta provuar. Kështu që kështu ishte deri këtij mirë. Perfekt. Urojmë një përfaqësim sa më dinjitoz në Eurosong, sigurisht me këngën ku ti je autore e tekstit, të shpresojmë që ta marrë mesazhin e dur. Do të jetë në anglisht apo do të jetë në shqip? Në shqip. Okej, është një këngë që ka traditën brënda, traditën tonë, të nuk do ndryshoj teksti, nuk do. As me fjalët anglisht nuk. Besoj daullet nuk do mungojnë. Do ketë gjyra të reja. E faleminderit shumë Erion që ishe sot me ne. Faleminderit shumë. Mirë, do të shkemi një hapësirë publike.